Ty të flihet gjumë. Ça po ti? Ti vetëm mendon. Do të të mendosh. Dhe vetëm mendon. Do të mendosh. Po pra. Po unë e di për çfarë po mendon. Ça? Po mendon Për për kujtimin për të jetuar, jo për të vepruar. Po po. Po për çfarë? Për të vepruar. Ça? Ja, për të vepruar. Po? Mm. E ta shohim. Krevat më mirë. Po ç'është? Mbulohet se në krevat më mirë. A bravo. Zbulohu kur je në krevat me Tani dëgjo mua. Ti këtë, se kam pyetur 700 herë, mund ta thoje, mund ta thoje kujt të dush ti. Të punën e kujt. Po edhe mund t'ja them kujt dua unë. Okej, pyeta. Kaq. Mund t'ja them kujt dua unë, mund të mos e them askujt. Po. Mund ta them, s'mund ta them, Po. e thash, s'e thash. Ajo është Puna jote. time. Por, Ty të ka mërzit. si duket? Si duket? Po mendoj se të ka mërzit. Ti fillu me mjaft, ha? Mm. Normal. Mendoj, jo, mendoj. Po pra, pra, duhet mendosh më shumë. Edhe të veprosh më shumë se sa të jetosh. S'ka kohë për jetesë. Jetesë, të shtëpia, jote. Po, po, Nuk e pe, jo, lënë jo. syze këtu. Jo. Mos e janë ndej? Mos i ke lënë aty ku pastroj ato gjërat. He, mos i ke lënë, mos i ke lënë te puna. Te vendi punës. Fal se na lë. Më kuptove? Mos i kuptove.